Jarka, plot, qunat e bivjakës, janë derusot me këtë peshkim. Si duket mua? Praktikisht sot një ditë e bukur, duket e gjatë, shumë i mirë. Shumë i mirë. Dhe jetë akoma më i mirë. Kemi qef. Në tratën dhe im. Po, po. Dhe udhmi prap tratën? Po, po, përsëri. Mbas pak do t'a hedhim përsëri. Do t'a hedhim prap, pra. Është metoda e peshkimit me trat, me rjetën, që hidhet 400 metra e gjatë, hidhet në det dhe më pas gjithë sunat, kusht mundet edhe kalimtar këtu në breg të detit, e të reqin, derisa dalin peshku. Shë gjallë akoma. Ik me shokët aty. Është prova e dytë e tratës. Njëri skaj është afër bregut. Zgjatet rrjeta, zgjatet, rrethohet, por rrethohet deti eksaktësisht dhe përfundon tek varka që mbyll rrethin e rrjetës për të parë pastaj duke u tërhequr se çfarë peshku dhe sa kanë rënë brenda. Pas rrethimit të detit, momenti i dytë, procesi i dytë i tratës është të rreqë. Hajde, hajde, cele ti. S'ke fuqi? Jo, jo. Më tarë. Nga jeti më djalë? Unë nga t'ka. Ishe t'u kalu këtu? Jo, arre ishi me edhe hodhe në rrjetë për pesh. Hodhe, për kape ne i gjotë pak tënë? Nga porre. Ne i kape me 4 kile qefu. Ha. Ha. Po është tratë, është kjo. Është tratë, se ti me qatë për shkon? Rrjetë po të. Po qa është kjo rrjetë pra? Rrjetë është dhe kjo? Rrjetë po qa rrjetë në ashtë pra. Pas kena rrjetë speciale. Kjo është rrjetë bio. Ake ishte e bukë. 2 metrë e gjysë poshtë është hedhur? Po, 2 metrë e gjysë është mezi qendra e fushit. Pesojnë këtë në kërë. Këtë kapur në i lojë tjetër? Qa tjerë peshë që ka këtu? Faktikisht ne shpresojmë që të kemi në i levrek, po gjithsesi me këtë vezë djeli. Levreku e ka pak bezdi djeli, në? Levreku e ka bezdi djeli, në shumë të e për të dje vetë në orarët e mjezit. Ja ku doli i gafore, po ik moj se së të duam ty. Hajde Mika, si duken shenjat janë të mira? Faktikisht shenjat janë të mira. Ja, si të qikoni dhe vetë, ka të duar pjesë ku me fjallë të marri nga krau. Sigurisht nga krau djatë. Duan t'ikin e ndjen që marrin rjetën për para. Po, faktikisht ka dhenë shenja. Êshtë momenti që nuk do neglizhuar, quna. Qfar ndodhë nëse e neglizhojmë, Mika? Nëse neglizhojmë, ja gjithsesi, shikoj. Do t'ave shikoni vetë kur peshku do hidhe, do kaloj litarin e tapave. Po. Do a shpëtoj peshku? Po, ligor. Do shkosh ti përpara të kapës tapën. Shko atje se mbërthejun të dyja. Ecim. Quna spektakli vërtet. Delfin, kemi kapur delfin. Ka dhe pesh lic. Është një lloj tjetër. Është lic. Po hidhet, po hidhet. Levreku nuk hidhet praktikisht, se po hidhet levreku, se ju gjenj. E kapën po del njeri. Shife. Aty shumë bukur. Po celi nga dalconi pak, celi nga dalconi të qunave. Quna, mos u mërzisni. Ja, kocja! Nuk eshte thënë që ne do t'a kapim 100%. Kocje! Nuk ka për gabime më ligor. Ja, dhe kemi gjallën më ndryshe, kemi kocën, kemi bizdes që shumë e mirë, kemi licën, që po ashtu është një tjetër loj peshku,
kemi edhe qepullin që... Qepulli qik më i madh këtë radhë. Është më i majmë, më i madh këtë radhë. E qa ushqen këto? Atëherë, kocja ushqet me insekte, kurse qepulli... Insekte me... Gjallesat veqë. Gjallesat ndryshme. Kurse qepulli me myshke, gjerat e drunjve, gjerat e tjilë. Por është peshk bio, sepse është peshk që është në det. Po nga gatimi, merë vesh ti Mika? Atëherë, nga gatimi nuk të ndimoj dot, edhe peshkimin e kam shumë pak në profesion, por nga gatimi më përqen shumë kur gatuhet, sepse është një peshk bio dhe nuk kam fjallë. Kjo ishte për mua. Ju falindej shumë. Falindej shumë. Peshkimi është një aktivitet që të rëmben, nuk të lëshon kolaj. Qunat bën gati mbledhin rjetën, mbledhin pratën, e hedhin sërish, derisa perëndoj, derisa të bjerë dielli. Shëditar ka duke mbushur.